Interneti dhe morali, djaloshi që zgjodhi halalin. Emri i tij ishte Haris, një djalë i zgjuar dhe i dashur për teknologjinë. Kalonte orë të tëra në rrjetet sociale, në fillim ishte për dije dhe arsim, por me kohën u zhyt në përmbajtje të dëmshme. Pamjet haram i errësuan zemrën, i errësuan syt. Filloi të mos ndjente kënaqësinë e namaz, ndërsa një natë lexoi një ajet që e tronditi. Allahu sheh gjithçka që ju bëni. U tremb dhe u pendua me lot. E fshiu çdo gjë të pahishme, ndërtoi një faqe islame për edukimin e rinisë. Postonte ajete dhe këshilla nga hadithet. Filloi të lexonte jetën e shokëve të Muhamedit, ashabëve. Kuptoi se morali nis nga sytë dhe zemra. Interneti është mjet, jo qëllim. Nëse përdoret për mirë, bëhet shpërblim, sevap. Nëse shpërdoret, sjell dëme dhe sjell dënim. Ai u bë shembull për shokët e tij, që të mos shpërdorin, pra dhe të mos e keqpërdorin. Shumë të rinj ndoqën rrugën e tij. Ishte i lumtur sepse po i shërbente Islamit, edukimit, shkencës, inovacionit. Allahu ja hapi zemrën për udhëzim. Internetin e shndroi në urë për te xheneti dhe të marrë shpërblime në këtë botë dhe në botën tjetër. Sot ai është aktivist dhe thirrës në besim. Një klikim mund të jetë ose dritë ose errësirë. Andaj bëhu shkak i shpërndarjes së fjalës së mirë, promovimit të videove, materialeve të mira në rrugën e drejtë dhe në atë që bëhet shkak që shumë njerëzve t'u ndryshojë jetën për mirë dhe të kenë një jetë më të bukur, më të lumtur dhe të fitojnë shpërbime në këtë botë dhe në botën tjetër. Bëhu sebeb i të mirës, shkak i të mirës, promovoje atë vazhdimisht.